Në fakt kishte tonë emisore dhe komplimentuese për Maqedoninë e Veriut. Zoti Shtuni, do të rikthehem pas pak tek ju, por po e konsideroj të hapur debatin dhe në studio. Zoti Krasniqi, çfarë ishte mesazhi prioritar që u dha sot nga shkupi nga Stoltenberg? A ishte tonet motivuese edhe inkurajuese për Maqedoninë e Veriut, ndërkohë që nuk u pa se kishte ndonjë kërcënim real sipas ti për atë që ne flasim vazhdimisht që është influenca edhe rreziku rus për rajon? Po mendoj që gjithë turi i tij lidhet me deklaratën e presidentit të Ukrainës dhe me nevojën që NATO të qetësojë vendet e rajonit. Nuk është nevoja që të vijë sekretari i përgjithshëm prezant për të verifikuar nëse ekziston një fakt apo jo. NATO i ka gjithë burimet e veta dhe ka strukturat e veta të sigurisë. Dhe gjithë mesazhet që ai përcjollën, gjithë atakimet ishin nevoja që e para mesazhi qetësisë, domani garancisë që vendet anëtare të NATO-s janë garantuara dhe pavarësisht ndikimit rus dhe përpjekje ruse, ky lloj garancie është siguruar. Dhe së dyti, për t'i ftuar aktorët, si që shprejnë, si dhe mësë rrasën e servisë e Kosovës, për një gjithë shpejt, sepse është vënuar zidhe, si që tha, në dialogu me disyru, dhe për t'i nëzitur një, po themi, për një gjithë një kompromisi cili nuk lejon këtë shpërdërim në situatës në funksion të destabilitet rajonit. Edhe në Maqedoninë e shoh vendet më stabil praktikisht nga gjitha këto vendet e tjera. Nuk ka një problematik Maqedonia tanishme dhe ka një qetësi në kuptimin e problematikave, madje u konsiderohen si vend modeli i harmonisë midis të njëve të ndryshme. Ato çështje që lidhen Bashkimin Evropian janë procese gjatë dhe do marrin shumë kohë. Kurse problematika, unë jam dakord, problematika kryesore është Beogradi, është dilema e Beogradit midis perëndimit të Rusisë dhe nevoja e perëndimit për një zgjidhje afatgjatë, sepse kemi realist, nëse ne si shqiptarë shohim një ditë Kosovën në NATO, ne duhet pranojmë dhe duhet kuptojmë që Kosova do jetë në NATO kur edhe Serbia të jetë NATO. Domthonë modeli i famshëm i Turqisë me Greqinë. Nuk mundet pranosh vende që janë në konflikt me vende. Gjithmonë do ketë një zgjidhje për bashkë të vendeve të rajonit. Që do të ishte në të mirë të dyja vendeve. Ju besoj dëgjuat edhe propozimin e kryeministrit shqiptar në këtë drejtim, që thoshte se do duhet të rikonfirmojë prezenca dhe mbështetja e NATO-s, ndoshta me takime të ardhshme edhe me vende jo anëtare. Pra një lloj parafrimi, ky ishte propozimi në këto tone vinte të deklarata. Ky është propozimi gjerman që u bën në samitin e Berlinit në nivelin e kryeministrave dhe kryetarëve shteteve në lidhje me Bashkimin Evropian dhe i njëjti propozim Rama përdori për NATO-n. Po kjo nuk ndryshon gjë. NATO ndryshon shumë nga Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian është shumë e gjerë, është gjithë aspektet e funksionimit shoqërisë, kurse NATO është siguria, po themi shumë aspekte. Problemi i madh për vitin e ardhshëm është për vitin që ne hyjmë është i shumë fisht. Spari nuk ka një fund lufta në Ukrainë. Ne shkrimuar një çarje re në sigurinë globale me konfliktin që po ndodh në Izrael dhe në botën, po themi, rreth saj. Dhe nga ana tjetër, vetë sekretari i përgjithshëm përfundon mandatin, Bashkimi Evropian përfundon mandatin dhe ka zgjedhur gjithë ekipin e ri drejtues, Shtetet Bashkuara Amerikës kanë zgjedhur dhe zgjedhur ekipin e ri drejtues. Dhe në gjithë këtë rrethon të madhe, është shumë e rëndësishme që proceset të ndodhin në mënyrë të tillë që elementi i sigurisë dhe hapësira e NATO-s jetë paprekur. Dhe kjo është, po themi, për çfarë ne duam NATO dhe misioni i NATO-s. NATO nuk është vendosur në provë që nga konflikti i Kosovës, në gjitha incidentet që kanë ndodhur ose shkelje të mëdha, si që ka që rasti i Krimes apo Gjorgjis e tjerë, NATO nuk ka rritur do të nërhyrë dhe nuk ka luajtur rol. Kështu që është një moment ku edhe NATO vetë ka nevojë për një mision të ri, për një qasje të re, dhe sot i po i kërkohet minimalja e NATO-s, të ruaj hapësirën e saj, hapësirën që ka vende vetantare, dhe siguroj partneritet me vende që dëshirojnë ose pranojnë me gjysmë zëri bashkëpunimin. Janë aspirante.